Hej njërës, edhe mirë se vini në kanalin tonë. Mas pori, du nëmi ju falenderu, tomve, du nëmi thonë shumë falenderit, që ne keni kyrë video në porë kaqë shumë herë, edhe që keni komentuar, keni bo like i gjithë shka. Falenderit për juve. Që keni qef, ma shumë video tonat një po në YouTube apo në Instagram, që kru në komente, ka zona që po keni qef në porë, edhe na më nëmë të në bo matë njërë në tonë. Edhe sot? Po sot të regot ashtë të. Këna me bo një challenge, me kyrë kush po fiton. Edhe thiret Whisper Challenge. Që me kallë zonë shqip? Dhe më thonë, Tina këmë thonë një fjallë, me fjallë të vogla. Ona këmë në gjitë dhe gjusë të veshve, edhe ka muzikë me shumë zo. Dhe më thonë, unë nuk e një asë një fjallë kja që a thotë. Kja më nuk e tani mu, ose unë më nuk e me gjitë fjallën që kja për thotë. Edhe që kja këmë konsat challenge i unë. Dhe më thonë, këtu i këna në dhe gjusë, edhe muziken ashtë penimi e këna lëshu. Qaj së të qetë nuk njën absolutisht kur gjesh nuk njën. Kështu që Tina këmja fillu për menim temin. O, të një unë të! Sko lidhje. Unë me të fjallin? Edhe në qaj, unë e këmë janë i të fëndin gjithë të gjithë që. Po, dhe të një fjallin. So në di që këmë upë. Mos fërë që është kesh për mu se më e të dua. Ha? Ha? Unë e s'ku një sen ish. Ke, fjalla parë. S'po të këptoj sen. A i kanin? Ha? A i kanin? Që po të? Hesën dam. Bo më me shrejt. Pet. Këqër? O, pet. Barnatore. Barnatore? Ma, ku, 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 o, jo. Prime, se në që një pasha një zotë, një që që është asë me konë hërë. O, ma. Po që të me thomë. Po, që të ashtë të kje, ani. Një pik e ki botje. Po, një pik o ne. A du me shumë t'i hëmë. Po, leqë ato se e që kënja më bërëm. Gjëti në dhe gjust. Hajde. Nalë t'i lejzi një, he? O, të po. Kuku! O, ka shumë zoka në dhe gjust. O, sanë se më kam një. Me shenjë, po. Po, mëj më koncentru. Fshisa. Qa? Fshisa. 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 Bravo. E ki di, ta shumë e jam. Bravo. Që di ti ka shletë një me? Zdi. Ti pedi ma mjesë me fjallë. Po, shumë. Qa shme kjo? Jo përët, halos. A, e shumë. Jo. Okej. E shtune. E dhe një herë. E shtune. E dhe një herë. E shtune. Koncentrao. Qërë, lecam i bus. E shtune. U zhyta. Qa? Qa i damu? Jo! Se këm një herë. Jo! Qa një tonë? E shtune. O shyta? Kravo, ti janë që a kjo tonë. Nuk thoma si fjot. Që është të një... Hajtë, kipi, kipi tu që të rrë. Oke. E shtune. Me lja pak se ti që shumë. Po pa mirë, është është mirë. Po mojë më koncentru të anë. Po lidhi. Me lidhi. Lavatrice. Ha? Që njenë pa mirë. A i ka thosht që... Po. Lavatrice. Në dhe njerë. Lavatrice. Lavatrica. Ha? A e mi? A kom fitu? A kom fitu? Për në me? Ha? E dhe njerë. E ke. Për dhe njerë. Shumë zërë. Lavatrice. Më s'mua. Po të me të një cu pust. Lavatrice. Ja. E njëve, a? Qa është e kom një sonoj muzika? Ne, ishë ok. Ajë, që kom dit? E ka një. Se kom dit. Se kili, që ki thonë? Lava të shka dhë qafesha. Po, dhë qafesha, ajë, unë e kam e anë. So për shumë, një një. Një kërë i dytë. Më në madit ka që nga të kodonë. Boronica. Boronica. Një shumë!
So letzte mach ich so. Jetzt. Sehr merre. Muss ich mich direkt. Mrapp sich ein jetzt. Mrapp? So. Aha. Eigorte. Eigorte. Mit Kadoli, Pötz, zum Apernista? Eigorte. Pötz. Kuck. Schaffe. Ayanisse. Ah. Uschim. Ui. Uschim. Oschepni. Hä? A das ist schon. Aber mir. Apenini, mach ich auch kaputt. Check out du. Uschim. Oh. Oh. Erlen hier. Spodu me o. Uschim. Ja. Oschibni. Chafe. Uschim. Ja, kurz geschadet. Oschibni. Nicht kommen. Gott. Hätte. Okay. Ciao, Composta, nicht drin. Na. Moje telefonisch. Pyjama. Ja, wenn ihr. Pyjama. Ja, jo. Tui. Pyjama. Żoba. Kodite. Żoba. Jo. Które? Na, czy to z kim edit? Baba. Oliwej, to dopuść. Tak, masz to mi zespodisza. O, spodu. Pyjama. Für Schabbat. Hä? Ja, so schön. Kjö, mir. Ja, nein, ja. Hat ich das schon bei mir. Second Kjö. Kjö, nein, ich das. Spotscha. Sans Koptan. Pyjama. Piscina. Jo. Hi, Daniel. Pyjama. Daniel. Was soll ich gerade sagen? Pyjama. Pasterma. Pasterma? Le. Czechy post? Pyjama. Takový Čechu. Pyjama. Ho, če? Pasterma. Po? Po někom dít dět, ty vesně jdeš dáš? A vesně ona? Vesně? Dědě. Jo, jo. Vesně. Tina? Vesně jak dít? Tina? Dít si dět. Lava 30. A trena šaj kompost. Lava 30 se dít. Aha. A so štěm, na E3 ta šaš, E kontra ta šaš jem. Po? Po? Vesně jak dít? Ufa. Oxygen. Hä? Pytner! Kadole! Oxygen. Szczycier! Oxygen. Echinia. Ale nie. Oxygen. A mój mój na hermedit. Oxygen. O szycz. Oschitzer! Oxygen. Chen! Chen! Ha? Thank you. Seguid your gunnish. Oxygen. Ha. Gotti bom konchat. Gotti, oschitzer, oschitzer. Du bin ja, let on. So. Mish e laken, shumë akurna. Aja kinis? Po. Hajde. Mish e laken. E, që ta s'ki me ditë. Që e ka du, bre? Mish e laken. Për të largu una, po. A, pa largu s'ki me ditë që ta. Mish e laken. E, mi se absolutisht. Më të gradu pa vojë që t'i olë. Jo. Vete kom... Se këtë një telefon post, këtë amit të fjoj. Mish e loken. Peshkatore. Jo. Mish e loken. Mishtore. Jo. Edhe një e këtë zonë. Mish e loken. E hupe. Edhe një. Vundi. Mish e loken. Mish e loken. Oh. Zacke! Po, zacke! Ach, der Michel Loken? Oh!
Po edhe një herë, edhe një herë, normal se dikur edhe një herë më thon. A di sot kam thon oksigjen. Po, ai jamo, ai jamo, oksi. Çdo gjem. Hajde. Po, çengjë ti. Tri me një është afë shumë. Kuku. Kuku, valojnë. Yes. Vesh një okom dita? A rusha. Ose a riu. A rusha. A rusha. Bravo. Dy. Mirë. Tre me dy. Qa, pun let. A rusha. Ma për që po të të shumë. Tha, po. A nise. Pet. Am done. Qa? Ne. Am done. Që sa matë në vjen. Am done. Hamburger, që për dion. Edhe njerë. Am done. Dushëm. E kom dito, I'm done. Po. Man. E pas ke di që ato. E dita me të vrejtë në edhe kur. Hajde. Mrapë, bravo. Gjithi. Hajde. Ma... Marimonga. Halo. Muzike fort. Marimonga. Marimonga? Ha? Për në me! Shumë muzika po është tash. O je hop. A, o kom patë. Ku e ditë nga me njerë? E dita. Ku? Qa të jojnë ku? Një mësu tash që. E dhëmë për bajtë ashtë të të qështë për me. So për shkun 3 me 2, ha? Jo, 4 3. Jo, jo. Ha? 4 me 3. A, veç edhe një kam. Veç edhe një ki? Po. Okej. Alë më nama. Për se është fjallë, heç vish për jafuti që ashtu, kështë... Zdi që për dhëtë, vish nëjse. Vish për jafusit. Shërë mu, mu këshërë. Amulella. Kur s'ko me ditë, se zdi asë vetë vish jafu për që ashtu. Hajt. Amulella. A në gjonë kështë jo, mas përë? Po, më është jo. Që së në gjë? A? Amulapa. Pa pështëm? Më së fëllë dhe ka shpejt? Po që ashtu ala. A ki muzik? Po mirë. Po muzik e apënin që? Mirë. A vë lala? Asë që pëtë qëtë pëtë livritin bus, veç një gjerëm. A thuj të ashtë shka. A vë lala? Edhe njerë. A vë lala? Hamburger. A vë lala? Shkur se di, jo se di. Pasun se di se s'eksiston veç. Qa? A vë lala? Ja, se di. Se te do. Hajt, fëtë e të shka. Qo kon? Abulaba. Qa është kjoj qi? Kja së është kjoj? E që kom përë qa është kjoj? Kja së është kjoj që? Qo kon dërët? Që, që kanu me hile? Ja, për të për të hajgore. Ja, ja, për që ta shë kom, edhe në fjalli kom. Vesh do është me thonë, shka që mësë me ditë. Bicikleta. Ja, me. Bicikleta. A ne? Bicikleta. I kam dy menime. A ne? Pinceta. Uh-huh. Edhe Prishtina. E, cilën po me? Dë gjabim, ha? Po. Dë gjabim. Kujo me? Bicikleta. A ja nisë pe? Skalzoj. Ha, ja ne? Bicikleta. Bicikleta. Ja, bravo. E dita? Po. Oh, man. Ah, kom di që kom me upe. A? A kom edhe një? Jo. Njështë kom bua? Sve kjo një është. Njështë në dukë. Oh, sve është ashe? 5 me 3. Do më kom, një zëmë i zukë ju. Kështë ashe kjo? Jo, në gjithë. Me ditë që to apë njështë kom fituani? A, oke, hajtë. A më me ditë me polë nëherë? Ta shë më këtë një zërshëm. Dreza. Që është? Dreza. E di që këtë thonë.
Sexy. Ach, gesund. Ha? Eine Hupe. Drehlsa. Reite. Other near, other near. Drehlsa. Von mir ist es... Schusskoptei. Drehlsa. Other near. Drehlsa. Drehlsa? Bravo! Bravo, ecco di... Fettova? Me ne fonde dite. A chi è la mia? Io scamo. Allora ti schimo o sono scamo? Ah? A ti schimo o sono scamo? A sono scamo? Io. A te? Io. Ti che fon... E fitto un lui me cuore, mi sai ben. Confetto. Ma spoi sexy che fon. Cioè, domma fon da stia chi upa che fitto. Confetto. Bravo. Domma fon ci chiacchia che video io. Come dici come upa? I shoha ju ka pëlqy video, i shoha keni kesh sona që kina kesh, për me kina kesh që ka herë s'kën kesh ma që pështët, për me shumë shumë matë s'kën kesh. Kështu! Faleminderit! Faleminderit për juve që kini këqyrë këtë video, i shoha ju ka pëlqy, që ju ka pëlqy? Bani një like, koment, like, abonona rrëvezne, ka? Rrëvezne? Glocke. Rrëng! E që i ben glocke shqipa që i... Champion. Atë din të? E kom dit njerë. Aaaa, e kom dit njerë. Jo, që ma? He? Një bo bëdo. Zilën o qi? Zilën, marëshë. E kom dit, bëdo. E dhune kom dit vishë muna e guarë, kështë s'po di. Nuk e ka dit, po lejse. Ka që keme këtë video tash, edhe falim deri për juve. Mirë pofshim. Tom shijem se shpeti apet.